cila ka të bëjë me aktimin, kulturën e ardhshme të kursat. Edhe një herë, minjoje për burën tonë, minjoje për burën e të gjithë atyre që marrin përsipër të ardhmën qytetarët tonë, veçanërisht në këtë sezon turistik. Shumë faleminderit në radhë parë popullit Tursak që ka munguar shumë ditë. Jam 32 vjetë në shumë. Krye vlerave artistike në shërbim publikut shqiptar. Maja Aliçka.